Mbrëma. Jaguar nësërish në diskutimin e mbrëmjes të sotme, ku do të flasim për njërën nga PD-t, sepse në situatën ku ndodhi e kemi të ndarë PD në tre pjesë, por dy pjesë të saj në sa duket janë bashkuar, si që është ajo me disë Zoti Berisha që drejton PD në rithemelimit, dhe ajo grupimi Zotit Bardhi, cili e kanë ndjekur Zoti Berisha në aksion politik, dhe nga ana tjetër kemi PD-n e Vulës ose PD-n e drejtuar nga Zoti Lulzim Bashë. Edhe në mbledhjen e djeshme të Këshillit të Mandateve, u vure se përfaqësuesi i PD-s së Vulës, Zoti Enkelet Alibeje, votoi në sinkronim të plot me mazhorancën lidhur me kërkesën e SPAK-t për arrestimin e Sali Berishës. A politikisht të duket një lëvizje e drejtë sepse eliminoi një kundërshtar të drejtë për drejtë politik, sepse krahas kundërshtarit politik që është Rama, PD e Bashës vuan akoma nga protagonizmi i fort i Berishës dhe e shohin atë si një kundërshtar të fort brenda radhave. Por realisht vetë në këto dy vite, por edhe në vitin e fundit apo në muajt e fundit që ka marr rikryesimin sërish Bashës, çfarë po bën PD e Vulës? Shikoni pak kontekstin se si vepron kjo parti dhe mënyrën se si angazhohet publikisht. Protesta as edhe një, pra nuk ka organizuar as një protest që nga koha e fundit kur ishin para zgjedhjeve të vitit 2021. Protestat organizuara nga PD e Bashës apo PD e Vulës janë zero. 2. Iniciativat parlamentare janë tek tuk dhe pa gritësjet forta, pra nuk godasin aty ku duhet mazhorancën, si që është elementi thelpsor për komisionet hetimore. Pra, në luftën që po bën nga një anë rithemelimi, e cila mund quhet dhe një luftë po doni ju personale, por është një luftë e cila ka të bëjë me elementet bazë të demokracisë dhe jetës parlamentare, si që është komisioni hetimor, i cili është rregull elementar dhe ka të bëjë me kërkesën dhe hetimin e një çështje të caktuar, siç kemi të bëjmë me rastin e hetimit të kryeministrit Rama për udhëtimet e tij, apo me rastin me Gonigal e shumë të tjera, rastin Beketi për shpenzimin e parave të qytetarëve. Pra janë disa çështje që kërkojnë, opozita kërkon komisione hetimore. Në anën tjetër, PD e Bashës ka qenë këtu e heshtur. Shikoni pak nga ana tjetër dhe veprimin në parlament. Gjatë gjithë saj kohë që PD e rithemelimit ka zhvilluar atë që mund cilësohet si aksion i mosbindjes civile duke bllokuar seancat parlamentare dhe foltore, nga ana tjetër deputetët e Bashës thuajse në sintoni me ato të mazhorancës janë larguar nga seanca dhe nuk kanë bërë asnjë veprim. Arsyetimi publik ka qenë që nuk na lë rithemelimi të bëjmë veprimtari normale në parlament, i njëjtë me diskutimin që bën edhe mazhoranca, dhe nga ana tjetër diskutimi i tyre mbetet i paqartë se si kjo opozitë, pra kjo pjesë opozitës, duhet të përfaqësoj elektoratin e vet, i cili edhe këta deputet i ka votuar për t'i bërë opozitë, pra për të qënë opozit me Edi Rama dhe jo për të qënë shpesher mash apo paterinë se ti duke votuar iniciativa apo duke dhënë kuorumin në mbledhjet e caktuar, të cilat më pas sigurisht Edi Rama i ka votat dhe nuk ka domosdoshmërinë e votave të partisë së Vulës apo dhe partisë rithemelimit çdo kujt tjetër. Nga ana tjetër, shikoni edhe pak diskutimet në studio të këtyre antarëve të partisë së Vulës. Të gjitha diskutimet rrotullohen e rrotullohen dhe të gjitha dalin tek Berisha. Pra, është një sulm konstant ndaj Berishës dhe po të shihni pas përfaqësuesit e Partisë së Vulës në pjesën më të madhe të diskursit të tyre publik, edhe në foltore, por edhe në studio televizive e kanë përqendruar tek sulmi ndaj Berishës. Madje janë aq të ashpër në sulmin ndaj Berishës sa të vjen mal të shikosh një sulm të tillë edhe në raport me Ramën. Nuk mbaj mend që një përfaqësues i Partisë së Vulës të ketë një politikë të ashpër dhe një deklaratë të ashpër drejt për drejt drejtuar kryeministrit Rama apo qeverisë. Janë të harruar ato kohë
kur Basha apo përfaqësues të tjerë të grupimit të Bashës sulmonin mazhorancën për tendera, për vjedhje, për oligarke, çfarë të doni ju. Aktualisht, opozita e opozitës është duke luajtur një rol brenda rrethve dhe nga ana tjetër thotë se po riorganizohemi në bazë dhe nuk merremi me hallet e një personi i cili ka halle personale, duke u referuar Berishës dhe ka hallet e familjes së tij. Këto akuza mund të jenë të drejta nga ana e PD-së së Bashës, por vetë Basha çfarë po bën për të merituar besimin e qytetarëve në 2025? Në këtë muaj një hiç. Zero. Asnjë veprim politik, asnjë iniciativë, asnjë protest, e aq më pak lëvizjet të fuqishme për të garantuar më pas një proces zgjedhor ku do të ketë angazhim të drejtë opozitës përballë një muri të mazhorancës që të gjithë ne njohim sa e fuqishme është. Shikoni pak edhe angazhimin e Bashkë. Në angazhimin që thot Basha apo përfaqësues Partisë së Vulës se kemi në bas. Realisht takimet paraqiten publikisht nga Basha edhe në bas, edhe në takimet të ngushta me ato që e quhen përfaqësues Partisë Demokratike apo grupe interesi të tjerë. Por nga këto takime nuk është se vjen asgjë e mirë, sepse vetë përfaqësues së kësaj partie të Vulës, nga aprurimet e sigurta, thonë në takimet me militantë duke u tentuar të japin atyre sa të pak oksigjen për zgjedhjet e 2025-s, se edhe nëse nuk fitojmë dhe Berishën do eliminojmë, të më së paku do të kemi garantuar një marrëveshje me PS-n e Ramës. Pra, i vetmi element që shpresohet për të ardhur pushtet është që Rama ose të marrë më pak vota, ose të eliminohet politikisht nga ndërkombëtarët përmes një lëvizje SPAK-a, ku dëgjoj, cila mund të jetë një lëvizje e shumë pritur për shumë shqiptar, por shumë e habitshme dhe me shumë pak gjasa të ndodhë. Por, ne mbetemi tek halli i opozitës. A është kjo opozitë e Bashës, përfaqësuese opozitë e qindra mira qytetarëve të cilët votojnë kundër Partisë Socialiste dhe kërkojnë ndryshimin e vend? Sipas me, jo. Deri tani, dhe në dy vitet e fundit, por edhe në muajt e fundit që ka marrë kryesimin Basha, vetëm është zhvilluar një kuvent dhe janë mbajtur diskutime sa këtu aty me të ashtu quajtura grupe interesi apo qytetarë të ndryshëm, duke mos dhënë as më së paku një direktiv se cili do të jetë pika kryesore apo kali betejës i demokratëve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në diskursin e tij publik, Zoti Basha i është kthyer tezave për vetimin e politikës, për ndarjen e parlamentit në dy dhoma, e kemi dëgjuar të diskutim edhe në 2021-in, madje edhe më parë. Nëse opozita e Bashës do të mbështetet vetëm në këtë diskurs dhe do të shpresojë se do të vijë në pushtet vetëm me një marrëveshje me PS-n, apo do të lutet Zotit Qedi Rama të pësojë ndonjë gjë nga SPAK, apo të ndërkombëtarët, atë shanset e ndryshimit janë fare të vogla. Që opozita të ketë shanse për të fituar zgjedhjet, më së pari duhet bashkim. Por, nga njëra anë, PD e Bashës nuk është se do këtë bashkim, pasi shikon mundësi të tjera në krahun tjetër. Dhe, nga anë tjetër, angazhimi publik dhe politik i PD së Bashës në gjithë këto vite, sidomos pas humbjes së zgjedhjeve të 2021-shit, ka qenë fare minimal, si në jetën parlamentare, ashtu dhe në aksionin politik. Andaj, dyshimet se kjo opozitë ka që dobët, ka që fshehur, mund të jetë sakta për një shpresë të kësaj pjesë të demokratëve për të ardhur në pushtet me një marrëveshje me Partinë Socialiste. Nëse realisht do të shkonin këtu, atëherë, pa dyshim, ky është një augur i zi jo vetëm për opozitën, por edhe për vendin, sepse do të rikonfirmonim sërish Edi Ramën si kryeministër dhe nga ana tjetër do të kishim një opozitë të vendosur po nga Rama aty me duart e tij, duke qenë fare i qetë edhe në 4 vitet e ardhshme. Pasi të gjithë, si Rama, ashtu dhe Basha, po mendojnë ta paketojnë Sali Berishën
drejt burgut duke votuar kërkesën e SPAK. Se çfarë do ndodh dhe deri ku do të shkojë nga ana tjetër aksioni mosbindjes civiles i nisur nga PD-r i themelimit, por edhe nga opozita në tërsi, pasi ka mbështetjen edhe zotit Bardhi dhe përfaqësuesit e tjerë të Partisë Demokratike, kjo mbetet për të parë. Por gjasat që të ketë një opozit të fort me lëvizje ekstreme nga ana e zotit Basha janë zero. Të vetme të shanse që të kemi një opozit reale mbeten ato nga krahu i tjetër dhe, por, ka një pikpyetje të madhe. Duhet që kjo opozit tjetë opozit reale e vërtet dhe jo të përshtetur në aksioni politik për interesa personale. Pra, do të kemi një opozit e cila do të synoj të shmontimin e gjithë armaturës së shtetit të cilin e vënë funksion partisë, dhe nga anë tjetër, do të siguroj mbrojtjen e votës dhe angazhimin publik për qytetarëve për të rikthyer besimin për të votuar. Tek PD e Bashës, asgjë nuk po shohim dhe asgjë nuk po ndodh.